jenë ndër artistët më të mirë në Itali, e i famshëm, e i njohur. A ke arritur t'i rikuperosh marrëdhëniet e tua me babain? Ja. Nuk e, as ke tentuar? Nuk do. Ja. Është kështu, është... Pik. Pik, nuk... Do më thëmë, ti çfarë kishe e ke nxjerrë në këngë dhe nuk ka falje për... Ja. Më nuk jam Zoti. Zoti fal. S'ke pas kur asnjë kontakt gjatë kësaj periudhe? Ja. As ka tentuar ai të të kontaktojmë? Nuk e di. Nuk e di, kështu që kjo është një... Për ty është një gjë e mbyllur, është një gjë që... Po, komplet. Nuk e ke ndjerë mungesën? Absolutisht, ja. Familja jote është e plot kështu si që është tani? Komplet. Bashkë me të fejuarën të ndë? Po, lëra të kapitull tani.